që nga fillimi muajit Ramazan është rritur dukshëm edhe numri i lypësve. Ata tani gjenden në çdo rrugë të qytetit, e sidomos pranë xhamive, qendrave tregtare dhe sidomos në pjesën e sheshit të qytetit ku frekuentimi i njerëzve është shumë më i madh. Të dhimbshme mbeten sidomos pamjet e fëmijëve që trokasin nëpër dritaret e makinave në lëvizje duke pritur lëmoshën e qytetarëve. Ata nuk i ndalojnë as ditët me shi apo të ftohta dhe as i nxehti tropikal. Nuk i ndalon dot as pasiguri e rrugve, sepse të obliguar nga dikush apo për të siguruar ekzistencën e asaj dite, ata duhet të përpiqen deri në mundësinë e fundit. Trotuaret thuajse janë të mbushura nga gra që mbajnë foshnjët atyre në prehër, apo nga personat që janë me invaliditete trupore. Në këtë mënyrë ata qëndrojnë tërë ditën, me shpresën se dikush do të mëshirohet për gjendjen e tyre dhe do të hedhë ndonjë denar në kutinë e mëshirës. Nga qendra ndërkomunale për punë dhe politikë sociale në Gostivar njoftojnë se gjithnjë për Ramazan kemi rritje të madhe të numrit të lypësve dhe se kjo ndodh për arsye se Gostivari njihet si qytet i bujaris. Me këtë rast i madh është edhe numri i lypësve që vijnë nga qytetet e tjera për të kërkuar lëmosh. Kështu deklaron drejtori i qendrës për punë dhe politikë sociale në Gostivar, Hasbi Shaqiri. Shifa është një problem i kamoçët edhe është problem serios në qytetin e Gostivarit, mirë po problemi që ndronë atë se të njëjtit vinë nga qytetet tjera. Edhe ne si qendrë sociale në evidencë nuk mund t'i evidentojmë të gjithë ata që vinë, për arsye se nuk janë vetëm të qytetit të Gostivarit. Ata që janë të qytetit të Gostivarit, ne i kemi të evidentuar, mirë po ata janë shumë pak. Problemi e që vinë nga qytetet tjera, sidomos vinë nga Maqedonia Lindore. E në vizon se dhe krahas aksioneve që kanë ndërmarë bashkë me policinë, problemi megjithatë mbetet i vështirë për menaxhim, sepse ata veprojnë në formë të organizuar, një grup e largon dhe pas pak ballafaqohesh me një grup tjetër. Disa herë kemi munduar me Ministrinë e Punëve të Mbrendshme gjithsesi, me sektorin për punë të mbrendshme në Gostivar, që të marrim masa, që të marrim aktivitete të ndryshme, s'paku të zvoglojmë numrin e atyre, mirë po sa kemi patur sukses, të gjithë e dim, tash nuk mund të themi diçka që nuk është. Nëse largon një grup, jemi sigurt se javën tjetër ose muajin tjetër do të vinë grup tjetër. Ata funksionojnë në mënyrë të tillë, nëse sot ata evidentohen në Gostivar, ata nuk do të vinë më në Gostivar, po do të shkojnë në një qytet tjetër, dhe ata tjera që do të evidentohen në qytete tjera, do të vinë në qytetin e Gostivarit. Fatkecisht është një dukuri që është prezente në të gjithë territorin e Republikës së Maqedonisë së Veriut, edhe në Shkup, edhe në Totof, edhe në Gostivar, po edhe në qytete tjera, dhe momentalisht nuk kemi një mekanizëm që ata t'i largojmë nga rruga. E dimi se të njerëzit tanë janë shumë human, edhe ju ndihmojmë shumë atyre njerëzve, dhe ata e gjejnë mundësinë e përdorin atë humanitetin e qytetarëve tanë që të jenë numër më të madh prezent tu të neve. Nga qendra theksojnë se ata përpiqen që tua tërheqin vërejtjen lypësve që të mos abuzojnë të paktën me fëmijët dhe të mos i obligojnë këta të fundit për të kërkuar lëmosh. Lidhur me dukurinë e shtimit të numrit të lypësve në përrrugë, sektori për punë të brendshme të tov stacioni policor në Gostivar rikujton se lypja si një dukuri devijante në shoqëri është në kundërshtim me ligjin për kundërvajtje kundër rendit dhe qetësisë publike dhe se për këtë lloj kundërvajtjeje janë parapare dhe qopa. Nga ana tjetër, organet kompetente përsërisin se prindërit ose personat e tjerë që përfshin fëmijët drejt për drejt në lypjes ose i lënë pas dore, do të përballen me përgjegjësi penale dhe në raste të caktuara edhe me burgim.